Mirë mbrama, mirë mbrama. Si jeni Abazi? Mirë, i faleminderit. Mirë mbrama, mirë mbrama. O, çka, ky stil kështu irlandez. O, bo. Lart, sako poshtë në të shkurta. Këto e kam të Rahimit, këtu i kam të bijave. A të bijave! O, bo, këtu tash kena me shku në deti. A në deti? Urime ju mbudoj. O, urime, urime. Faleminderit e kena një nip. Ha? Jena gëzu, ai i 24 i nip është. A mo jeni gëzu fort? Jena gëzu fort se. Se? Si ka lind ai nipi, veç tam ka kujtu 500 eurot e nënave lehuna që kam na qitë Albin Kurti. Ah! Me këto 500 euro shkojna pagujna banesën n'Durrës, Po? i marrë edhe 5 bija ka 100 euro që kanë votu Albini, Një mi, po bojnë 500, 500, 1000 euro. një mi. Edhe në deti. Ata e fëmijët hiç se dhe ata të ne marrin ka një Ka lidha ti vetë, buke patligjon në plazh, buke patligjon në plazh, si t'i kap temperatura, Po, bo, bo, ja jep bo. diçka me pi dhe Ah. kry. Bob, jam lodh për zgjedhjet. Ja, ja, ja. Jam lodh, Bob. Po që qysh e lodh? Ata theshin, na kena me fitu 70%, kena me mshel hajnat në burg. Edhe me kajmak. Ngëmta. Ha. Këta tjerë theshin, na kena me fitu 70% krejt bashk, edhe me largu këtë cërnagorin me çu atje. Oh. Hiç bes me kuptoj. Jam lodh për politikës, sa ne. A, je lodh veç me gjithatë qysh dilën sa bam ke thirrë, jo marrë me votu. Ja, ja, Bob, ngam. Ma se pat madhe. Jo, pse? Veç ty po të kallzoj. Ah. Unë jam ardh, ja kum shfrytzu autobusin. Oh, pa po! Bob, jam ardh me ndreq, dhëmta, Bob, jam ardh me ndreq, dhëmta ja kum shfrytzu autobusin. I pas të ndreq. Nesër mëngjes e pini çaj. Pare, po? E pini çaj. Ha? Dal në qytet të nxu Valon Sylën një dy shuplaka, tik tik në zeta. Po? I të në autobus, dhe të kthejna në Apo pa pare! O, Bob! Nuk kemi vakt të Bob. Këta thëshin kena mi fitu 70%. E kam fitu 42-3%. Mirë, mirë, si gjysë, si gjysë, mirë në vesh tash. Me veta Agim Batirin telefon, nashta thot ju i ti rritën si piqurka. Bob, Ha? PDK-ja i ka hu 5.000 vota. Pa ne. A, baba the ke që këta PDK-ja, ba, bizniset i kanë të maja, me 5.000 euro i mësu ka pari, gjithë me dhënë 5.000 euro. Sa problem për 5.000 vota? 5.000 vota të botën. Sa kur gjave si kënë, si s'kenë 5.000 vota? Po dhe po, tash, krejt kanë hup ka pak. Ato bijat e mia theshin, neve na ka qitë ka 100 euro Albini Ha. si votuse të rregullta. Edhe? Edhe na kena votu, pas kena shku për mi 42-3%. Ha. Bab LDK-ja ka ngritje, A ka ngritje, a? 3%. 3%? Baba i meqëm. Ha. Gjithë tymit LDK-s tha ke, jap ka rrok ka 3% shi kam pas jam mundësi. E, a, këja ka ngritje. 3% që parin konë. A ki po që ka thonë Daut Haradinaj? Po? Ka thonë, unë se marrë pozitën tem deputetit. Jo. Sa i llogarit të dy burra, një Po. burr në luftë, një këtu. Po. Dy kolegëve e karrikat, dhe shkojnë ecin përpara. Ecin, po. Normal që ka ngritje, Edhe bo. ishte në punë ata. Unë e ti, bo. Ha. Në autobus, drejt për Itali. Për Itali? A, kum gjetë borek me mozzarella. Burek me mozzarella. E, bo, preqin italian të lërë. Unë e mas ty në rend, ata bleshin burek me mozzarella, burek me mozzarella, burek me mozzarella. Kur e kum afru ngat, thash, a bëni burek me gjizë? Ah! Pa kompetenci janë shqiptar, thash, po kur me burek me mozzarella s'kena pas, burek me gjizë, bo. Po, dhe po. Po djathi u bo 7 euro, bo, e s'ka llogari me djath me qitë. Ja, ja, Ai ta ja. qet me gjizë, aty edhe kry kjo Edhe punë. kry kjo punë. Pi E i aty- thot mozzarella, italian të hanë. Pi aty në villa, në Austri. Në Austri. E takova një bashkatdhetar. Ha. Ul përballë meje, po më pyet. Si e kam Kosovën? Ish mallëngjy. Po. Thash Kosova mirë është. Kosova tha është e mirë. Me shku nja 7 ditë me nejt në Kosovë, edhe apet më kthy në Austri. Në punu dhe? O, mirë e ka posë, bo, baj 7 ditë të gërditët me njerë, bo, pluhën, lësh, bërllëk, të na unë. Ik! Ik, bo, ma mira ne. Tash unë për Austri nuk kam vakt, tash unë për me shku në të ardhmen shkoj në Gjermani, bo. Atë në Gjermani. A, bo, me kerr 200-221 në autoban në Gjermani. Rrin. Kur më ka dalë një kerr, më ka kalu. zzz. Ha. Folgjen policaj, folgjen policaj, o, më të ma nona. Ah. E kanë zerat librën e Melaqës. A, a, Gjermënt, e kanë librën e Melaqës. a me veti, a? Po, bab, e ka qenë librën e Melaqës, ma ka shu emri tash Rahim. Rahimi nga sot ta futet në librin e Melaqës. Oh. Melaqe po të bëj ke, bab. 200, 221. Ja, s'ka më, bab, Ah. 80, 120, bab. Më ka shti libër të Melaqës. Me laçe më ka bo Gjermania. E, e, e. A, po shihet. Ama Naim, unë e moti voziti kerr. A? Unë e voziti moti kerr. Pej kursit vozit moti kerr. Unë e voziti, a di që thojnë kondi vdekun? Po? Kur u konë gjallë kondi, Po? unë pi atëherë kum vozit. Tani ma u dek ai kondi vdekun. Vdiq ai, shkoi. Ai vdiq. Edhe, a keni Vjosa Osmani çka ka thonë? Qa tha Vjosa tash? Vjosa Osmani tha, mrena 60 dite nëse nuk më bëni presidente, tha shkojmë zgjedhje. O, po është zoti mos e le 60 ditë. Çka? O, mas 30 ditë më në vese i na mërzit me dol vota, se po rri ka shpia. Jo, ne e mësu. Që më që më nuk ka që me bu. Mirëmrama, Naim. Mirëmrama. Mirëmrama, shikues të nderuar. Po presim derisa ta takojmë një kalimtar të rastit. Ah. A djalë! Aj, di bre! Allah ile ku jam që të dëfar drita, dëfar. Oh, sa veni mirë të ko. Mirë dita, halla, bën me ta bo një pytje. Ha, bre, loke, vetë shka dush. Ha. Si quheni? Xhemile kam emrin shkurt të më thrasin Xhemi. Jam prej Barit madh, a pa më ulë që të Po, po, ulu, hallë. Oh, marova. Hallë, a po e përcillni emisionin Odeon? Kush ai? Dhe çfarë përshtypje keni? Dhe a të pëlqen Naim Abazi? U, zoti ta theftë qafën, ha! Uh, pas pa t'vje more, bre. Naim Abazit me qëtë dorë i kom dhonë gji. Ai mundet me kon djali jem. Pasha zotin, me gji të marrit. Edhe e kujtoj si sot i ka pas nja dy dhamë preh që kur më ka shajke soba më sot. Hallë, e me tension, çka i ki punt? Shpesh po më lunë, be? Po s'ki faj bre se po na lunë edhe neve t'rejave, le mo juve plakave. Vallahi, sa kom pas burrin gjallë, s'ka bo vaki me lu kurrë. As s'e kom ditë shkon tensioni. Tu punu nëpër boshte në fës kishim vakt, veç e kom pas burrin të fort, 2 metra e gjysa kom. Po, a? Pasha zotin, po. Qeka, qeka, pas qafën. Gjithë ditën me traktor me shkel, s'e ke mytë. Veç pa mytë i raja, rahmet i pas shpirti. Ngushllime. A po shkoni te mjeku dhe çfarë përshtypje keni për spitalet tona? Allah hele mos mi përmen. As ka mjek, as gur. Shkan te mjeki, s'ka barna, s'ka ilaçe. Me shku te mjeki dhe me pas një këcin tone, gjylponën tone, tone. Shkan e blen gjylponën, kur shkoj shtë s'ka alkohol, ta pështyn venin me ta dhonë një këcin. Loke, ku është dallimi i grave të sodit me gratë e atëhershit? Allah hele mos e përmen. Gratë e sodit i kanë tana kushtet. Liri sa dush, fjajera sa dush. Veç fëmijë s'pa bojnë, çka i ka gjetë mëre? Krejt jetën e qenë me një qenë. Ko kanë po mëre po qeni s'un i kryn punët e burrave. Shpia don majte, don shpije me punu e me pru pare. Të në herë vallohen, na s'kena pas fjajera hiq. Jo, a? Ja ti, be një burrë kena pas për 13 fëmijë, bëj shumë me to. Pa kalë. Loke, a ki reja shumë? Boll vallohe. Sa? Shtatë. E, a po të vjen inati tash që rejat s'pi dojnë vjehrrat e po folin gjithçka për vjehrrat? Po a? Po thojnë se vjehrrat s'bojnë vetëm apo m'hanë, vetëm apo m'hanë, morë po? Vallajn hallë kështu me të po ti e fort ko ke? Ko, ko më i bishka jem ko e fort, ko jem ko e re. Kaj po. politikajve ju kom dho gjijone. Po, Me gjithë tajmë pasha zotin, po. Kam pos, kam shit to, më qatë shumë që kam pos. Po, a shkoj ke shtrajt? Ma shtrajt sa i dhizë, vallohi. Edhe më i bi me të kallzu drejt, e kom pos të fort, veç me kon i balicës. Dy gishtrash u bëke moza, edhe e kom pos i loq. Ma e Po, a? sile shereke pa tybe, edhe për flok kush që ka pos. Thajsha me pas mujt me zonjë me të veç dy dakika me fërku kryt. Ah. Ah, Për një minut ja kisha nxi qilin. Po, a? Pa tybe. Plak e zoja ko ke ti? Pasha zotin jem ko e zoja krem ko e re. Po, a? Krejt punë ti kam kry, ja kom qitë fall, a për mësysh, a fëmin kur u për drashin i qitë shanë ven. Pasha zotin ma bishin Jakup Krasniqin me i dore se lësha. Fak, fak, fak. Ah, ma Albinin kom pos ma problem sa kom peshkeq. Pse? Ja, kur u për drashe me dy herë se në qitë shanë ven. Jo, a? Ja tybe. Veç e kapsha të futshan me shaliq, tanë gjithë ditën të osjele losha. Ah, E Dautin, komandantin, a pe njeh? Qeshja poshtarja kom bashkë me muaj. A pse jo kon ushtriti, a? Pasha zotin komandantin kon, 7 metra kom vra desetarin. Ah. Veç i kom tha, desetarit, tas pëzis në sveta ting tërt. Po në rrëtë e kom shki, Dauti ishe i rije, se ne qe ke kallashin. O të qape ma vrajnë, tash Daut dil për mas që kon se lokja luftën. Edhe veç jam gërmu që shtë, Dauti e ka qitë kallashin mi shpinë teme, Unë e vëzhgojsha me durbi, shka me po t'ja fut kere fall Dauti pi përmosmi, ka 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 ka. Loke, për fund, çka mendoni për femrat e sodit? Pa vete pa pozit, baby. Po unë të veta ma herët për gratë, po për femra, ça mendoni? Shka me fol, boll dobta vallahi. Se ta shohin një djalë të mirë, menjëherë ju hyp temperatura, ju vlon ujt. Po për meshkujt, meshkujt e sotit, ça mendoni? Po vallahi meshkujt edhe ma zi. Meshkujt janë se këto gëldyshat prisht, motorin e conë. Shkova. Faleminderit shumë hollë. Hajt, ka me shkone. Qe qiknena, qe qiknena. Ditën e mirë.